الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي والاعتماد إلا على الله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Falëndrimet I takojnë vetëm Allahut Azza wa Jall. Vetëm Allahun e falëndrojmë dhe vetëm prej Allahut ndihmë dhe falje kërkojmë. Përshëndetje të përzemërta mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam çojmë, mbi atë, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi të gjithë ata të cilët e ndjekin dhe e pasojnë rrugën e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. I nderuar I xhamat, para se të I themi disa fjalë, shfrytëzoj rastin edhe një herë që vëllezërit tanë të cilët na kanë ardhur nga Mërgata, mirë se na keni ardhur vëllezër të nderuar, mirë se ju ka pru I madhi Zot, u kënaqshit e u relaksofshit në ngjilin e ngrohtë familjar. Kam qenë vetë gurbetçar me vite e dekada, edhe u di unë sikletin juve, po edhe njëherë po e them, mirë se ju ka pru I madhi Zot, kënaquni, pushoni, relaksoni në gjirin e juar familjar, Allah ju kënaqë të gjithve. I nderuar I xhamat, nuk du të marrë shumë kohë, pasi që vetë për shofim se çfarë temperatura kemi, po është e obligueshme për mu si imam I këtij fshatit ta rikujtoj xhamatin ton të nderuar, pasi që rikujtimi shkon në favor të besimtarëve, se ne prej sodit e xhumo kena filluar në 10 ditëshin më të mirë të vitit, por jemi në fillim të ditëve të haxhit, të cilët ju thojmë Dhil Hijjah, ku Allahu subhanahu wa ta'ala për këto ditë ka bo beje, ka thonë Bismillahirrahmanirrahim wal fajri wal layalil ashr, pasha agimin dhe pasha netët. Krejt komentatorët e Kur'anit, kur e kanë komentuar që këtë 10-shin, pra kanë pas për qëllim 10 ditëshin e parë të haxhit, do të thonë pjesën e parë. Prej sodit është e para ditë e Dhul Hijjes. Kështu që në këtë ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, nuk ka tha ditë më të mira të vitit se këtë ditë. Më kujtohet mu e kam pas cek një herë dikush I ka drejta me thonën, o hoxh, po çka është bre problemi kur po është Ramazani, po thoni 10 natë që I Ramazanit, po është Kur'ani nata e kadrit e ka zbritën Kur'ani e shumë vlera, e pse tash ka u bë? Po, është shumë e vërtet, po atje janë 10 natët e fundit Ramazanit, ndërsa këtu janë 10 ditët e Dhul Hijjes, çka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, afdalu ayamid dunya ayamul ashr, pra ditët më të mira në dunjë çka janë këto 10 dita.
disa të pranishëm i thanë, ja Rasulullah, as gjihadin rrugën për Allah nuk ka më i vleshëm, tha as gjihadin rrugën e Allah, tha nuk është më i vleshëm se këto 10 dita, përveç se tha një person i cili shkon për në gjihad, shkon edhe fytyra e tina pluhuroset, edhe fytyra e tina raskapitët duke bërë gjihad, ndoshta edhe vdes, tha çaj ja kalon. Ama tjetër kushi në këto dita nuk mundet të ja kalon. Për atë, Allahu subhanahu wa taala tha në Kur'an, وَيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ. Pra me përmendën Allahun Azza wa Jall në këto ditë të ditura. Kush janë këto ditë të ditura? Këto ditë të ditura janë ditët e Dhulhijjës. Kështu që sahabët në këto ditë nuk i kalonin vetëm shkel e shko, por i kushtonin një rëndësi shumë të madhe këtë ditëve, sepse me të vërtet Allahu subhanahu wa taala bëri shumë bereqete edhe shumë çështje të mira në këtë ditë, pasi që na gradoi i madhi Allah në këtë ditë, më konë ditët e haxhit. Këtë jemi dëshmitar, haxhilert kanë shkua që i madhi Zot është më i drejti Gjelle Gjelaluhu, ato i ka gradu me haxh, për mes më nalon neve pa kur gjon, pra dhe neve na ka gradu këtu me sevape shumë të mëdha, nëse i bojmë disa vepra të cilat ju ngjasojnë atinve, dhe i madhi Zot ka për krejt. Edhe për haxhilert që ka shku në haxh, po edhe neve që nuk patëm me shku fatin haxh, i madhi Zot na dha disa vepra që nëse i veprojmë, inshallah, kena me arritën gradën e haxhilerëve. Punt më të dashme në këtë ditë, prej sodit, deri ditën e Bajramit, Kurban Bajramit, punt më të dashme te Allahu këto ditë janë ditët të cilët agjirohen. O hoxh, po zheg bre shumë. E di që janë zheg. Po pja të regoj një ngjarje cila ndodhi në kohën e Hajjaj ibn Yusuf e Thaqafiut. Hajjaji ka pasi shprehi me ka këtë punë të vetë është ka i ka pasë, s'pu më intereson, s'pu du me një atipana, po unë pudu ta bëjt këtë shkëputje të mirë. Aja ka pasë për një shprehi të mirë që kur nuk ka hongër ushqim pa i thonë roje se vetë, dilni edhe këshynë dhe një rastësisht dhe një mëskamet rrugve dikushi, edhe me e marën, me e pruën, me hongër ushqim me Hajjajin atin palatin e Bretnisë. Një ditë prej ditëve dolën roja dhe e par një njeri i cili ishte bari i deleve, i cili e kishte kapën vapa shumë e madhe, e kishte kapën shumë etje dhe uri e madhe, dhe i thamë po thirë Hajjaji. A i tha, qka kam boni në gjeri, tha, qka e kam zonë rrugën, tha Hajjajit, për këtë shkretin të shketër. Se u tut kese, si të shkojsh a gjithë, ku me për shka të kanë thirë. Kur shkoja që Hajjaji tha, mos u tut, mos u shqetëso, mos u dëshpro, nuk kam thirë disha për të keqe, por të kam thirën urdhno dhe të ham drejk bashk. U habit unë, pe ku kesh, me ardhë me Hajjajin me ongër drek, u habit. Hajjaj tha, faliminderit tha shumë, tha po unë tha jam tha agjerushëm, unë tha jam agjerushëm. Hajjaji ja kthej tha, je agjerushëm këtë dit me vap, këtë dit të nxet, tha po tha jam tha agjerushëm për një dit e cila është më me vap. Unë e di se këto dita është vap shumë, por dita e Kiametit është më me vap, atëherë nëse ne këtë dit e tohemi, ose uritemi, le ta dim se Allahu Azza wa Jall ka me na fladit dhe me ushqina atë ditë kur është më me vap. Allahu na ushqef dhe na furnizov me të mirat e ti ditën kur është vapa e madhe. I nderuar i xhamat. Pra ibadeti më i mirë këto dita është agjerimi. Duke e bashkangjit agjerimit shkon edhe namazi. Pasha Allahun Azza wa Jall, shumë po ma breng, shumë po më krijon mërzi dhe dëshpërim të xhamati joni nderuar, po flas globalisht, jo me një vend, po përgjithësi po flas se xhamiet po ndërtohen, por xhamati po zbrazet. O vëllezër, pse bre për izat Zotit, ju lutëm, barëm këto ditët e para të Dhulhijjës, urdhnoni pak ma shumë të vim xhamise, nëse ti ke vap, edhe që tërkush i ka vap, por nëse gjerësit me në këtë dunja, inshallah Allahu na fladit në atë dunja. Pra, na mas të bëjmë sa ma shumë në këtë ditë, të bëjmë sadaka lëmosh sa ma shumë në këtë ditë. Në këtë ditë, le të urdhrojmë për të mirë, dhe të dalojmë nga e keqja, thunit keqës stop, thunit mirës urdhro, e kështu me radhë, se për çdo namaz, për çdo agjerim, për çdo vepër të mirë të dita shka e bojmë, ta dim se shpërblimi është shumë më i madh se sa ditëve të tjera apo ditëve të rëndomta. Njëkohësisht, atë shka du ta rikujtoj xhamatin nderuar, shka prej mirësive këto dita
ata të cilët e vendosin me pre kurban për si vjetë. Ata të cilët vendosin me pre kurban, mirë është që prej sotit ata për një me pak tanin vetën që janë ma afër Allahut azza wa jall. Se ditën e Bajramit dojnë me u solidarizuen me babën e pejgamberëve Ibrahimin alayhi salatu wassalam. Atë ditë Ibrahimi prejti kurban, edhe ti këtë ditë po do me prej kurban. Atëherë çka me bon? Pra pregaditu mirë fizikisht dhe psikikisht dhe moralisht dhe fetarisht dhe krejt, se ditën e Bajramit unë nuk e ban vetëm me prenjë, se Allah nuk do mish dhe gjak, se Allah do të kurban edhe ti të ka kriju keve. Allah sa nëzor për këta, Allah don prej te devotshmëri. Pra pregaditu me devotshmërinë tënde për ditën e kurbanit. Atë shumë duhet të pregaditu devotshmëria, sa që kanë thënë ulemat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë ditë kanë ndaluar edhe thojt të prehen, edhe flok të shkurtohen, edhe mjekra të rruhet. Mjekra s'duhet më rrujt edhe jashtë këtij 9 ditëve, po barën paktën që të 10 dita ban sabër derisa të prehet kurbani, pra solidarizohu me Ibrahimin alayhi salatu wasalam. Ata cilët, ne apo them, ata cilët presin kurban duhen që ta bëjnë këtë vepër. Edhe këtë fund kujdes këto dita sidomos. Kujdes i nderuar i xhamat. Vëllezër të nderuar, kujdes nga mëkatet. Frenoni me prag nga këto mëkate, e sidomos nga këto të ashtëquajtëra darsma, se darsma nuk ka met më të ajo karakter darsme. Çdo sa në thuni veç darsë mërë si thuni. I thash me një ditë me një vend dikujna, kjo po më gjason së kura i hamburgeri. Mba thonë njëri që punonte në mishtore, Hoxh, në hamburger dhe në pleskavice dhe në këto shashkabithojnë, gjdo sen kanë ta, veç mish nuk kanë ta. Edhe onë tash në darsëm të sotit, gjdo sen kanë ta, veç darsëm ta nuk ka. Atëherë, moni këto ditët e dhul hijgjës, frenone pak vetën se qefi po kalon, ama gjunohi po jetë. Moni vëllezër të nderuar, wallahi për thëmë, për hirt Allahut, moni këto dita, mos t'i pojmë Allahi gjuna. Moni se ti ditën e Bajramit po do mu solidarizu me Ibrahimin alayhi salatu wassalam. Ti po do mu solidarizuan me haxhit, po do me fitu vlerën e haxhilerve. E po qish me pe çon jetën tonë me gjunohe. Apo llogarit me vetën se ditë ki me dek. Po të me dek. Me shtri komplitit, me dalë para Allah të soqen, me rallë vorra që mrena, qish për e lejon t'i vetën, këto ditë dhe në hejqës, me shku zonin ratijës, a mota është sot me shku ratija, po kejt me kena bo ratija, bolni me se na lodhët me këto muzika, bolni me se na lodhët me këto tarsma, bolni me se na lodhët me këto gjunohe, wallahi, edhe billahi dhe tallahi, mërzi edhe trishtim, që po ven vera pi trishtimeve, po ti nëse ki e kësim për veti, pse prej muhe po më pengon, nëse ti ki e kësim, nështë tonë e kam dek, nëse ti e ki egzim, nëse për unë e kam mërzi, pse për vla për mërzit? Ma bre le mërzijet e mija pash Allahun, le mbre një baditin të më të vi, të bajseshën si i ka hije, muzika jote për më pengon, unë asë Allah i seshën së bibaj, e ti përse një dua shka polë kundra teje, i modhi Allah pash Allahun, të mas nuk e këthen. Ape e shifni, jo ma larkë dhe me këtë për përfundoj, pash Allahun asë soqel, prom, jo ma larkë, prom, veç prom, në ora 2 gjithë notës, ven edhe më rejnë zile, edhe më rejnë zile ka të ma gjekë me zile edhe me fmika të më i trishtun, aman hosh për izat Zotit, o hosh ta nëse kje izat Zotit, folë ta shka kje në këtë fakt, aman bre tha se, ka morë tha reja, tha darsëm ka posa, mu trenu tha reja, u trenu tha reja, e di tha që trenuat reja, se trenë ti ma herët e ki trenuan, kur kam shku në gje, shka me po të reja, thoj ti kish pas që kaq, u trishtosh ta me ju afru nga atë mi borru kje. Mollë një vlezër të ndërruar se Allahu azza wa jalla të në Kur'an wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayati fa nasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Kush ja kthen shpinën fejës time, jetën ja baj me brenga dhe ditën e kiametit të rinjallit të verbër. Ai do të thot, o Zot, pse më rinjallit të verbër kur unë kisha sy? Allahu do t'i thot, do të rinjallit të verbër, sikur që u verbërove para argumenteve të mia, edhe sot do të jesh për të harruarve. I nderuar i xhamat, kujdes këto dita për izat Zotit, sepse qefi kalon. Gjënohat jesin. Allahu na i mundësot këto dita me bot tobe sa ma shumë. Allahu na afrof sa ma shumë ka feja tina. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.